Sot në Prishtinë sërish do të mbahet një protestë ku do të kërkohet drejtësi për dhunën në ushtruar ndaj një vajze të mitur në fshatin Ratkos të Rahovecit nga ana e gjagjajt të saj. Aktivistët nga grupi Feminizmi Shqiptar, jeti grupeve të grave të Kosovës, grupi grave asambliste nga komuna e Gjakovës, si dhe individ e aktivist nga shoqëria civile, kanë ftuar të gjithë qytetarët e Kosovës të bashkohen protestës kundër rastit në fjalë. Bashkimi Evropian nuk do të ndërhyj për lirimin e drejtorit të policisë për rajonin e Mitrovicës në Hatvaçi, i arrestuar javën më parë nga autoritetet serbe në akuzat për terrorizëm. Kuvendi i Kosovës javën që shkoi përmes një rezolute të miratuar kërkoi nga BE-ja që ndërhyjë për lirimin e Thaçit, por që zyrtarët e Bashkimit Evropian theksojnë se ata janë duke vëzhguar nga afër procesin ndaj tij, por që nuk i komentojnë proceset gjyqësore. Partia Pro Perëndimore e Malit të Zi ka fituar shumicën e votave në zgjedhjet parlamentare të së dielës, por jo edhe shumicën absolute. Sipas të dhënave preliminare, Partia Demokratike Socialiste e kryeministrit Milo Đukanovic ka fituar 35 mandate, ndërsa dy bloqet kryesore opozitare, Fronti Demokratik dhe Kyuç, kanë fituar 18 respektivisht 9 mandate. Të pak të 25 të mitur janë vrarë në përleshje në mes të dy fraksioneve rivale në një burg në veri të Brazilit. 7 nga të vdekurve është këputur koka, ndërsa 6 të tjerë janë djekur për vdekje, kanë thënë zyrtarë të policisë. Incidentin ka ndodhur në Boa Vista gjatë orarit të vizitave, ku rreth 100 vizitor janë marrë peng dhe me pas janë liruar pasi ka përfunduar përleshja. Skuadra e madhe Gjermane, Borussia Dortmund, është duke kërkuar të përforcohet edhe më shumë në fazën ofenzive. Sipas The Sun, emri më i ri në listën e këtij ekipi është kosovari Bersan Celina, i cili ka shkëlqyer pas huazimit në Twente. Për këto dhe informacionet të tjera, klikoni në gazetën online parrotlla.net. Mirëmbëçi.